Unë mendoj se me që këtë procese kanë marë krimet e rënda nduar, ne më mirë se krimet e rënda nuk kemi ndo një struktur hetimore në Shqipëri. Pa. Ma dje, në djenin time ato, për ditën më tepër, po fitojnë popularitet në Shqipëri, pa. Sepse për të parë mbas 30 ca vitesh, ne më në fund kemi një struktur hetimore që po i besojmë. Krasuar me i fjalë me atë çfarë kemi përjetuar në lëkurën tonë prej 33 vjetësh, më në fund duket një, po bëhet një farë revolucioni. Dhe unë e shoh, nuk mund të mos i besoj hetimit të tyre në këtë ngjarje. Është thënë që ka probleme në pjesën e arrestimit në flagrancë ose jo, kjo si histori, por nuk janë bërë më shumë më reklama se kaq. Po. Te dënimi, i kanë dhënë gjysmën e dënimit. Pra, nga një ligj për një deri në 5 e kanë prerë në mes, i kanë dhënë gjysmën e dënimit. Nga sa di unë për Fledi Belerin, ai është dënuar edhe dy herë të tjera, një herë në Greqi për anëmbajtje pa leje dhe një herë në vitin 2003 për thirrje antishqiptare. Mos shkojmë aty se do ta kemi më pas. Ideja është që nga sa njohun historinë e tij, edhe në këtë rast Fredi Belerin ka ndihmuar fati. Edhe në këtë rast e ka ndihmuar fati. Në çë kuptim? Në kuptimin që nëse do kishte Zot në këtë vend, më kupton, dhe nëse shtetet shqiptar dhe ai grek do kishin bashkëpunuar që në momentin e masakrës së Peshkopisë të prillit 1994, Fredi Belheri nuk do ta njihte mas kush. Do të ishte mbas hekurave të burgut, në mos atëherë ishte dënimi me vdekje i ekzekutuar. Kjo të aqë rëndë ishte vepra që kishte bërë? Sepse erdhën, sulmuan nga jashtë shqiptar s'kishin as pasaporta greke, s'kishin as në shtetësi greka, ishin shqiptar që sulmuan një post ushtarake dhe vran pas një arsye dy ushtarak, plagosën tre të tjerë, morën njërin peng dhe ishte një vepër terroriste. Ajo ngjarje ishte një vepër terroriste. Klasifikohej në përkon. Po, ajo ngjarje, autorët e asaj ngjarje për kohën kemi pasur ligjin e dënimit me vdekje. I vari Sali Berisha në Litar në mes të fjerit ato 90 më mbrapa kësaj ngjarje. Pra ishte akoma dënimi me vdekje, mos gaboj, është hequr diku në 99-ën. Pas kërkesës. Është shumë mbrapa. Prandaj po flas, pra nëse do kishte Zot dhe nëse do kishte ishte hetuar mirë nga shteti shqiptar i kohës, në bashkëpunim me shtetin grek, të asaj kohë, do ishte haruar emri i tij. Okay.